Revista e njohur amerikane Time, ashtu si çdo fund viti, ka bërë një omazh të gjithë personaliteteve botërore të cilët humbën jetën gjatë vitit 2013. Kanë qenë të shumta figurat publike, politikan, sportist, shkrimtar, aktor, këngëtar e të tjerë, të cilët u ndan nga jeta për shkaqe natyrale apo sëmundje të ndryshme dhe aksidente. Vendosur në një rend kronologjik dhe para figurë botërore që u nda nga jeta në 2012, ishte presidenti i Venezuelës Hugo Chavez. Ashtu si idhulli i tij Fidel Castro, edhe presidenti i Venezuelës Hugo Chavez ishte njëri nga liderët të fjalëshumë e luftarak që Amerika Latine ka njohur ndonjëherë. Kjo e bën edhe vdekjen e tij në 5 mars në moshën 58 vjeçare pas një lufte të gjatë të fshehtë kundër kancerit, një realitet të papajtueshëm nga shumë ndjekës të tij. Chavez, sundimi 14 vjeçari i të cilit e ekspozoi atë si një figurë të zhurmshme dhe të gjithpranishme në Venezuelë dhe në mbar Amerikën Latine, me të njëjtën bujë që kishte muzika salsa e kërcyer nëpër trotuare. Hugo Chavez pëlqente ta quante veten socialisti i shekullit të 21 dhe shpresonte se duke qenë i zgjedhur në mënyrë demokratike do të mundërozonte faktin e përfolur se ai nuk e qeverisi dhe aq në mënyrë demokratike vendin. Ai pati një karrierë politike që ngjasoi me një kthim prapa në socializmin dogmatik dhe autoritar të Fidel Castros së shekullit të 20, gati me një frekuencë të shekullit të 19, ku imposimi prej gjysmë perëndie i Chavezit të kujton heroin e Amerikës Jugore të luftës për pavarësi Simon Bolivar. Ish kryeministri e famshme Anglisë nga viti 1979 deri në vitin 1990 Margaret Thatcher ndroi jetën në 8 prill pas një goditje në trun në moshën 87 vjeçare. E njohur si zonja e hekurt, ajo e shfaqte të gjithë temperamentin dhe guximin e saj, duke e shkundur Britaninë shpeshherë brutalisht nga një gjendje e sëmurë dhe nga ndjenja gjithëpërfshirëse e dështimit, e cila i kishte dëmtuar atë për pjesën më të madhe të viteve të fundit të luftës së dytë botërore. Kjo nuk do të thoshte se ajo do ditë kundër vetëm ndaj kundërshtarëve të saj politik, por edhe ndaj zërave kritik që ndodheshin brenda partisë së saj. Përgjatë viteve 80, ajo u bë mikesh shpirtërore ideologjike e presidentit amerikan të asaj kohe, Ronald Reagan, dhe së bashku ata rifreskuan konservatorizmin politik, si femra e parë në krye jo vetëm e Britanisë, por në një sens tjetër edhe të demokracisë industriale. Thatcher farktoi një imazh dhe një model me cilin çdo grua, kudo qoftë, të mund të maste ambicjet e veta. Giulio Andreotti lindi në 14 janar 1990 në Rom dhe u nda nga jeta në 6 maj 2013. Ai ishte një prej politikanëve më të gjatë dhe më të njohur në Itali. Ai ka shërbyer 7 herë si kryeminist i shtetit fqinj në segmente të ndryshme kohore në periudhën mes viteve 1972-1992. Andreotti ka qenë disa herë edhe ministër duke drejtuar diplomacinë italiane, por edhe mbrojtjen. Politikani veteran ishte zgjedhur edhe senator i përjetshëm në dhomën e lartë të parlamentit italian. Giulio Andreotti njihet edhe për rolin e tij si një prej liderëve më të përsosur të Partisë Demokristiane, forcë politike që qeverisi Italinë për shumë vite. Megjithatë, karriera e Andreotti është shoqëruar edhe me faza të errta, siç janë dyshimet që lidhen me mafian siciliane Cosa Nostra. Ndonse nuk u provuan kurrë për shumë kohë, në Itali pati dyshime se ai kishte lidhur një pakt me mafian dhe se ishte takuar edhe me kreun e saj Salvatore Rina. Emri i tij u lakua gjerësisht edhe si një prej qeveritarëve që pati gisht në vrasjen nga mafiat e generalit Carlo Alberto Dalla Chiesa në vitin 1982, si edhe në rrëmbimin e ish-kryeministrit dhe kreut të demokristianëve Aldo Moro nga Brigadat e Kuqe. Me gjithë akuzat, edhe pse u dënua me 25 vjet nga gjykata e shkallës parë për lidhjet me mafian, ai u lirua nga gjykata e apelit. Nëse më pas dikush nga ju e ka ndjekur serialin HBO Drama, i cili nga emri duket sikur ka të bëjë me ndonjë opera, atëherë me siguri do të kesh kuptuar se sa talent ka humbur bota në momentin që ai u nda nga jeta, papritur dhe më shumë herë në moshën 51 vjeçare në 19 qershor në Rom. Në këtë rast po flasim për aktorin e njohur të Hollywoodit James Gandolfini, por me performancën e tij të fuqishme, karizmatike, të hollë dhe të mbretë një gangsteri periferie, Gandolfini e ndryshoi fityrën e televizionit, edhe sikur të mos kesh parë për asnjë minutë vetëm filmin e tij Sopranos, i cili u shëndrua në një fenomen të kulturës popullore, duke rrëfyer një histori tmerrsisht të sofistikuar. Është vështirë të imagjinosh sot besimin e shumë përhapur se televizioni mund të jetë po aq i pasur, madhështor, i përshtatshëm, prekës, bizedor dhe domethënës, se sa një film apo novel bashkohore. Por të rikthyer tek ai, Gandolfini ishte thjesht një djalosh që ngjasonte me një titan nga New Jersey, kokfort dhe i frikshëm, e përrjedhoi edhe shumë ironik kur e shihet të struhur në ndonjë kulltuk në zyrat e një terapisti.
Nelson Mandela, simbol i paqes, demokracisë dhe luftës kundër racizmit në Afrikën e Jugut, vdiq në 5 dhjetor 2013 pas një sëmundje nga e cila vuante prej vitesh në Moshkri. Njerëzit vinë dhe shkojnë, ashtu edhe unë kam ardhur dhe do të largohem kur të më vi momenti. Ka qenë një nga shprehjet e famshme të ish presidentit Afrikës së Jugut, i cili mund kishte qenë një njerëz më i ndjeshëm nëse nuk do t'ia kishin shkulur me parahir pjesën më të madhe nga zemra. Mes tyre lirinë e tij, aftësinë për ta zgjedhur vetë rrugën e jetës e për të vendosur për veten, djalin e tij më të madh, dystër niprit. Asgjë në jetën e tij nuk qe e përhershme sa shtypja që ushtruan mbi të dhe popullin e tij. Aq sa çdo gjë që ai mund ketë pasur e sakrifikoi për lirinë e njerëzve të tij. Por as rojet e pakdhendur të burgut, as qelia e vogël dhe as liderët e bardhë të pacip që kryesuan regjimin e apartheidit nuk mundën t'ia merrnin krenarin, dinjitetin dhe ndjenjën e tij të drejtësisë. Në aq shumë mënyra, imazhi i Nelson Mandelës është kthyer në një lloj prralle sipas cilës ai konsiderohet si fisniku i fundit, një figurë arritjesh heroike. Omazhe dhe ceremonia funebre në nder të tij kanë qenë ndër më të mëdha që ka njohur ndonjëherë bota, teksa më shumë se 95 krerë shtetësh nga gjithë bota morën pjesë në omazhet e zhvilluara në stadiumin më të madh në Johannesburg. Bota e kinematografisë, Hollywoodi, por edhe më gjerë u tronditë së tepërin në 7 dhjetor 2013, kur ndoa nga jeta në moshën 40 vjeçare në një aksident rrugor në Santa Clarita në veri të Los Angeles, aktori i njohur Paul Walker. Ai ishte duke u thuar me shpejtësi me një makinë tip Porsche bashkë me një shokun e tij, teksa makina që drejtohej jo nga Walker është përplasur dhe motei ka shpërthyer duke shkaktuar vdekjen e aktorit të famshëm dhe të shokut të tij. Paul Walker, për cilin madje është aluduar se ka rrënjë shqiptare, është bërë i njohur për roleve të shumta në kinematografinë botërore, por mbi të gjitha në serinë e filmave Fast and Furious. Së fundmi ai po merrte pjesë edhe në xhirimet e filmit të 7, por fatkeqësisht pa mundur ta çojë ato deri në fund.